Jemi këtu sërish në studio në datë 12 shkurt në Senatin e New Yorkut, do të zhvillohet festimet për pavarësinë e Kosovës. Shqiptarët janë organizuar për këtë ditë të shënuar për kombin shqiptar dhe un kam kënaqësinë të kem një nga organizatorët e kësaj ceremonie e këtyre festimeve, zotin Naser Nika, veprimtar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zotin Nika, kënaqësi të kem të bisedë. Mirëdita dhe faleminderit për hapsirën që po ma jepni që të tregom aktivitetet që po bëjmë në New York. Është kënaqësia jonë. Atëherë zotin Nika, ndalje pak çfarë do ndodhë nga 12 në Senatin e New Yorkut, por padyshim dhe aktivitetet tjera që do shoqërojnë këtë ditë. Po, me datën 11 shkurt do të ndodhë pavarësia e Kosovës për herë të parë në një nivel kaq të lartë të organizimit, do me thonë që me duket që asë Shqipëria em nuk ka arritur të bëjë në parlament manifestimin e Kosovës, ku kjo është diçka shumë e madhe që në New York, në Asamblinë dhe Senatin, do të flitet për Kosovën dhe për pavarësinë. E kuptoj, por çfarë do ndodhë aty? Do të flitet, do të ketë, kush do të jenë personat e ftuar, nëse mund zbulon diçka më shumë? Po, këto do të jenë domethënë të gjithë asamblistat, deputetët e New Yorkut që në pastaj sa janë, edhe 80 senatorë, domethënë do të shkojmë në parlamentin e New Yorkut, aty do të jenë disa njerëz të ftuar dhe do t'ju jepen disa me njohje të mëdha, domethënë që jep shteti, kur i kanë caktuar vetëm 5 vjet do të marrin në asamblenë dhe vetë në senat. Ato do t'jon ato njerëzit që kanë kontribu për Kosovën dhe që kontribuin për kombin. Kur në mes të që do t'jemi në salën në asamblenës dhe senatit, por në mes në kohën dërmjet që të kemi ceremoninë në asamblenë dhe senat, do t'kemi 2 orë, ku aty do të shtrojnë asambleja dhe senati një darkë për të gjithëftuësit, dhe aty do t'jetë programi jonë, dhe me dhënë neve si organizator, do t'kemi hapsirë 2 orë të bon programi dhe të dam disa minjoja për të gjithë ato që vinë nga vendimja. A, do t'ketë, kanë konfirmuar prezencën personalitetet nga Prishtina apo nga Tirana? Po, nga Prishtina kanë konfirmuar shumë, ka konfirmuar për parim Roma, kryetari Prishtinës, i Mitrovic, Skenderaj, Malishevës, Deçanit dhe presim disa të tjerë, kurse nga Shqipëria kanë shprehë dëshirën, por nuk e di, do me thonë, diçka nuk kanë qenë të gjendje të marrin pjesë. Okej, jo, zotin Nika, do kërkoj mendim në regjisë t'ju komunikoj pak, sepse ka dalë dielli aty në New York, okej, tash jemi në rregull, u rregulluam, sepse duke dalë dielli ne na prish gjithë pamjen. Por, atëherë, zotin Nika, duke ndalur të aktiviteti, po ju pyes, padyshim si shqiptar, sa rëndësi ka ky aktivitet në këtë moment, kur është Kosova në këtë situatë me dialogu me Serbinë, për çfarë rëndësi e merë festimet që do zhvillohen në Senatin e New Yorkut, çfarë rëndësi tjetër marrin, përveç pavarësisë pa dyshim? Po, kjo po një rëndësi të madhe shumë, sepse aty janë 150 deputet, mu të themi sigurt jam që një 120-130 nuk di që se ku është Kosova, gjithashtu dhe në Senat. Dhe këtu do lindin, dhe me thonë ata do të interesohen se kush është Kosova dhe njerëzit e cilët vinë nga Kosova, ato do të bisedojnë me të, do të sqarojnë të gjitha problemet që i kanë, e kjo është një lobim shumë i mirë për Kosovën. E kuptoj, por veç lobimit dhe asaj mundësisë madhe që mund të ketë në të ditë, në tregoni pak çfarë keni bërë ju, shqiptarët atje, për të lobuar, për të shënë kjo është një loj lobimi, por gjithë të ko, cilë kanë qënë hapa tuaj për ndimuar Kosovën dhe Shqipërinë? Me dhënë të drejten, onë si shoqatë dhe me disa bashkë punëtorë, jemi duke bërë shumë, por për kraja nga, sidomos nga ambasada në New York, është shumë e dopë. Kemi pasur një emrimi në rrugës ku morën pjesë masë e 1000 vetë dhe morën të gjithë institucionit të shtatë nëjlonit, kongres vomele, të gjithë krajonë, kurse ambasadori i Kosovës i cili është në New York nuk morën pjesë, edhe ajo ishte një gjënë shumë e bukur se e pon kongresmenja se sa e në të organizumë, por nga njëna onë nuk ishte aqë e mirë ku nuk e pavëve përfajsusin e Kosovë. Kështu që nga konzolata që është në New York, përkraja është shumë e do. Kurse ne si individa, ne mundohemi dhe punojmë që ta bëm një lobim, por aqë sa kemi mundësit. Zotin Nika, nuk i sa vite keni në Amerikë?
Ne kemi plot 23 vite, por këtë kohën e fundit kemi filluar pak të mërmi me qështje. Jemi marrë gjithmonë se jam edhe kam kompaninë e koncertës edhe Best Party, por duke parë se ka nevoj për lobim, edhe jemi, kemi ndryshuar pak drejtimin. Shumë e. Shtu që... Jo, e di pëse ju pjota, du të nika se duke qenë shqiptari Kosovës. Jo, jam i ulqinit. I ulqinit, ndjes, lapsus. Duke parë Kosovën sot, a është Kosova aty ku duhet? T'jo them të drejtën se përket këtu në Amerikë nuk është ku duhet. Në me thonë duhet lobimi shumë i madhë se shteti i Serb. Po në Kosovë, a është politika e Kosovës aty ku duhet, aty ku luftuan të gjithë? T'jo them të drejtën se përket në Kosovë, çdo kush që jeni vetë shqiptar është i kënaqur me politikën e Albin Kurtit, por politika jashtë këtu në Amerikë nuk e shohim duhet një fije lobim më i madh, se kishim disa takime me ambasadorin e Willer Walker, edhe mirë po ai domethënë ishte informuar shumë aty për sena, për lobimin i Kosovës, tha, edhe i Shqipërisë tha, këtu tha shumë i dobët, po Kosova ka nevojë sa të domethënë ka çështje për ta mbyllur me Serbinë, po lobimin është shumë i dobët dhe i kam kërkuar dhe qeverisë që të bëjë një lobim shumë më të mirë, mos të zgjidhin njerëzit të cilët dojnë vetëm emër dhe me se po bëjnë lobim, por nuk bën kur për punet. Po të zgjidhin ato njerëz që më të vërtet punojnë, pa kur for interesit me të hollat e tyre për me bëjë lobim. E kuptoj, me që jemi nga gjithë trojë që i folëse, si shesh shqiptarët në rajon këto vit? Kemi zvëndës kryeministrin shqiptar në Malzi, kemi padyshim qeverinë e Kosovës, kemi kryeministën e parë shqiptarë Maqedonisë Veriut, pra si po i shesh shqiptarët në Ballkan? Dua një versim nga ty. Në vendin që domethënë në Ballkan po janë e sa shumë bukur dhe domethënë kanë arritur një gjë që s'kan arritur kur shqiptarët e rreshtat, por ju isha lutë të gjithë atyre kryeministëve që t'i japin pak një vëmendje më të madhe diasporës, sidomos në Amerikë, se ne jemi jo unë, po gjithë ne që jemi të nejemi ambasador të tyre, por duhet në japi një përkraje dhe disa persona që gjithën këto, që shikojnë me bu përqarje, i lutemi gjithë atyre që ata të cilët nuk punojnë interes fombit të largohen dhe mos të mbështeten e ta. E kuptoj, Zotin Nika, duke ndalur tek Mosgaboj State Island, keni bërt mundu binjakzimin me Prishtinën dhe Ulqinin, që të tentuaj, me Tiranën ka një projekt? Po, me Prishtinën e kishim atë ditë kërë mërë rruga e Ismail Qemali, dhe në nëntor të vitit 2022, kemi njësur për binjakzimin me Ulqinin, por duke parë se jam kam filluar më angazhu me punë diçkat me të majët e kombit, dhe ju lartë disa shëqatët e cilët në binë për mbas, dhe ju lartë që të dhe të nedurën e tyre të bëjnë, se kemi disa projekte të mëdha. Kurse me Tiranën do të mundohemi të bëjmë shama për para dhe me Tiranë. Oke, dhe në fundë dhe një këtë njerë, pra në datë 12, në cilën orë, për gjithë shqiptarët, dhe nëse do këtë një aktivitet tjetër, veç ati që do mbahet në senat, apo vetëm kjo aktivitet do jetë New York? No, do të jetë me dëmbahet, do të cilën në orë 12, dhe do të vazhdojnë dhe në orë 4, kurse në putë në nesër me 13, do të jetë në City Hall, këtu në New York, të tjetë edhe aty manifestimi i Kosovës. E kuptoj. Tani, Zotin Nika, duhet të pyes pak për diasporën shqiptare në Amerikë. Patyshim është diasporë shumë e madhe. Malësia ka një numër më të madh, ndoshta se edhe se Kosova dhe se Shqipëria. Por çfarë nevoje ka diaspora shqiptare në Amerikë që mund të ndikojë si qeveria e Shqipërisë, ajo e Kosovës, por dhe ajo e Malizi? Diaspora shqiptare në Amerikë nuk e di për Maqedoninë, por e di që Shqipëria dhe Malizi nuk e kanë drejtën e votës të votohet këto, por duhet të marrim domethënë ultimin që të vimë me vendidhje dhe ju kërkoj domethënë që nëse e bëjnë të mundshme që diaspora të votojnë këto, kështu që do të jemi shumë më të fortë dhe më të bashkuar. Zotin Nika, shumë faleminderit. Kishte kënaqësi të kishim këtë bisedë. Juroj shumë suksesin dhe atë 12, pa dushim do kemi mundësi të jemi sërish bashkë në atë ditë nësë do kemi mundësi ose më pas, dhe jeni, keni përgëzime tona për gjithë shka bëni për Shqipërinë, për Shqiptarët, për Kosovën, për Malezi, për gjithë Shqiptarët ku duku janë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju që më dhatë këtë hapsirë të informoj Shqyqusit Euronews Albania. Shumë faleminderit, juroj gjithë mirat.